Një sukses si ky i sotmi i kombëtares shqiptare do të kemë mundësi që ta diskutojmë me Altin Raklin, ish lojtar i kombëtares dhe i vetmi lojtar që ka shënuar të vetmin gol zyrtar kundër Anglisë në ndeshjet tona me britanikët përgjatë historisë. Ju përshëndes zoti Rakli. Mirëmbrëma. Si ju duk ndeshja e sotme? Sigurisht shifrat flasin mirë për Shqipërinë, po loja në fushë si ishte për ju? Ishte ajo që ne pritshim gjithë, edhe ndryshimet patjetër në formacionin bazë të skuadrës bën atë punën e vet, po në mënyrë se si u qas skuadra sot përballë një kundërshtari të sikletshëm, duhet ta nënvizojmë të shumë i sikletshëm si kundërshtar, nuk ishte e thjeshtë, por e zgjidhën në mënyrë më të mirë, pra me atë qetësinë e vet, me atë që duhej, me kombinacion me pasat shumëta, me driblime, me marrjen e shumë faullave, me aksione individuale si Broja apo Hoxha, dhe pra në një farë mënyrë ishte gjëja e duhur në ndeshje të tillë që thash nuk për nga specifika nuk ishte aq e lehtë nga një kundërshtar që vendose me 11 veta brava në gjysmëfushën e vet në 30-40 metrash para portës dhe gjithmonë ka ato vështirësitë veta specifike veta që ti duhet ta zgjidhesh me qetësi dhe me mënyrën tënde specifike dhe ne këtë zgjidhëm shumë mirë. Dhe ai gol i shpejt i Marajt që erdhi me goditje standard, pra, nga një faull i fituar nga Broja, them që ishte pjesë e një strategjie që normalisht në ndeshje të tilla është gjëja e dur. Por dua të ndalem pak tek të dyja ndeshjet, në fakt. Ajo me Anglinë, ju e dini më mirë se kushdo se sa skuadër e vështirë është dhe bëm mirë për faktin që nuk pësuam shumë gola. Nga ana tjetër, një fitore e mirë edhe ndaj Andorrës që flet për djemt e kombëtares në mënyrë të shkëlqyer. Sipas jush, sa i takon grupit, cilat janë pritshmëritë për kombëtaren duke pasur parasysh këto dy ndeshja? Në qoftë se do i krahasojmë këto dy ndeshjet, mund të themi që ne luajtëm në Angli ashtu siç luajta Andorra sot këtu ke ne. Dhe në fakt, nëse bën një llogari thjesht, nuk përkojmë me njëra tjetër se ne në krahasim me Anglinë nuk jemi siç mund të jetë Andorra në krahasim me ne. Pra ne jemi shumë më mirë ne i përballë me Anglinë, po ta marrim edhe nga kualitetet, edhe nga mundësitë që ne kemi edhe nga rritja e futbollit të ekipit tonë kombëtar. Dhe unë kam thënë dhe në emisionet përpara ndeshjes me Anglinë që ne do të ishim më të guximshëm atje, duhet luanim me 3 sulmues edhe me 4 sulmues kundër një Anglie, sepse thash ne nëse do mirënim diçka do ishte surprizë e madhe, se fitoren e dishin gjithë, domethënë humbjen e dishin gjithë që mund ndodhte nga kualitetet që ka skuadra. Kështu që në këtë aspekt them që duhet në ndeshjet e tilla duhet të rrezikojmë dhe duhet provojmë më shumë se sa provojmë në ndeshjen me Anglinë. Ndërsa ndeshja sotme kishte specifik tjetër, pra kundërshtar shumë më i dobët se sa ne në kualitete, në histori, në çdo gjë. Dhe ne këtë e vërtetuam dhe herë me lojën që zhvilluam sot. Pra kundërshtari nuk na erdhi, nuk na ofroi herë 16, nuk gjyti në port. Ne rrezikuam dy herë Anglinë, gjys rreziku themi kështu. Por pra në këtë aspekt them që ne kemi lojtarë cilësor shumë të mirë, por duhet i fusim punë, duhet i provojmë, duhet i japim shansin edhe skuadrës tyre lojtarëve, që edhe kundër ekipeve të mëdha, ta provojmë të marrim maksimumin, pse jo. Ju mendoni që mund të kishim marrë më shumë ndaj Andorrës sonte? Edhe jetë lutem se nuk e çova. Mund të kishim marrë më shumë ndaj Andorrës sonte? Nuk është se nuk kam edhe ato bagazhet e mia që munguan sot në këtë ndeshje. Nuk po them që ishte ndeshje perfekte dhe ishte më e mirë që mund të bënim ne, sidomos edhe mbas golit parë 1-0 ku kundërshtari prap nuk e është mënyra kjo lloj skuadre luan vetëm me këtë sistem. Domethënë nuk ka rëndësi është 1-0, 2-0, ndeshja të luajë gjithmonë me 5 mbrojtësa, 6 mbrojtësa. Është stilin e vet të lojës, domethënë e ka në mënyrë të tillë rigoroze, nuk e ndryshon gjatë gjithë ndeshjes. Megjithatë, duke parë që ne kemi lojtar shpejt, kemi lojtar që mund t'i fusim me topa në thellësi, sipër kurrizit kundërshtarit, mbrojtjes kundërshtarit. E provuam shumë pak që të luajmë me këto topa. I vetmi që e provoi ishte Aslani, dhe Aslani gjithmonë e provoi me këmbën e majt. Ai është lojtar që luan me këmbën e djathtë. Po duhet provojmë më shumë.
Më bëri përshtypje pozitivisht dhe aktivizimi i lojtarit të ri Sheaj sot, pozitivisht thash. Ishte edhe surprizë në fakt kur u publiku informacioni. Më duke si një gjasula kopje pjesë. Edhe nga mënyra e ecjes, lojtar teknikisht shumë i përgatit, vrapoi gjithkohën, bëri shumë kilometra, lojtar me horizont, pra me fantazi, me mendim që i duhet ekipit tonë kombëtar, dhe ishte gjëja më e mirë që bëri sot Silvinjo që aktivizohet e lojtar se effektuam si lojtar. Pra kemi një alternativë më shumë. Ramadani është lojtar tjetër, është një lojtar i fort fizikisht, një lojtar që nuk ndahet sidomos lojë 1-1, por nga ana e krijimtarisë, pra sidomos në lojën përpara, Ramadani ka ato të metat e veta, ndërsa Sheaj tregoi një klasë në këtë drejtim. Pra është një lojtar që ne e fituam sot. Ndërsa për pjesën që mund bënin pak më shumë sot, them që edhe lojtarët nuk donin të strapasonin, shkojnë gjithë nëpër klubet e tyre, i futën ato 2 gola shpejt në llogarinë tonë, e siguruan pak a shumë domethënë duke parë dhe forcën e kundërshtarit, dhe nuk donin që t'jepshin më energji të veta që të shkaloshin, sepse 2 ndeshje rrazi, pra ndeshja me Anglinë që shpenzun shumë, edhe ndeshja sotme, gjithë mendojnë që kanë ndeshje në fundjavë me ekipet e tyre. Pra është disi e kuptueshme. Përgjithësinë do të jemi të kënaqur me lojën që zhvilloi ekipi sot. Ja kuptoj, po cilat do ishin këshillat që ju do jepnit Silvinjës duke pasur parasysh këto 2 ndeshje në ndeshjen me Serbinë? Se dhe ajo duhet pranuar është në një nivel vështirësie të konsiderueshëm. Jo, për mendimin tim Serbia është po aq e fortë sa Anglia, bile mos them më e fortë, sa aty futen dhe faktorë të tjerë pastaj që e bëjnë akoma më të komplikuar vështirësinë e asaj ndeshje. Patjetër që ndeshja me Serbinë që kemi në qershor, nuk besoj që Silvinja do luajë me të njëjtin informacion si sot, pra të rrezikoja shumë të luajë me 3 sulmues mirëfillt. Besoj që do luajë me 1 sulmues, thjesht të siguroj të paktën mos humbim, pra që të jetë skuadra më stabile, duke e njoft Silvinjën, po them gjithmonë, sepse unë tisha trajner, unë do luaja gjithmonë kundër çdo skuadre, do luaja me fazën ofensive, me sulmues të mirëfillt, jo me gjysmë sulmues, pra me lojtar sidomos fizikisht edhe të shpejt, por që edhe të mësoj si trajner të bëjnë pjesën e defensive, të bëjnë siç e kanë bërë gjithë lojtarët e tjerë më parë, që kanë qenë gjysmësulmues. Pra kjo është ajo që unë do bëja. Pastaj çfarë do bëj Silvinja është histori tjetër, por ndeshja sot më tregoi, pavarësisht një kundërshtari që ishte shumë i ngjeshur aty mbrapa, broja me aftësitë vet fantastike, që nuk është akoma 100% në vet, po themi, edhe do vi së shpejti, uroj do të thënë që mos ketë dëmtime më dhe do vi deri në qershor në 100% në vet, ti marri ato mbrojtësit e Serbisë me shpejtësinë që ka, po ashtu si mori sot këto. Por do të kem parasysh me Serbinë ose me ekipet e mëdha, ai mund të ketë më shumë hapësira, pra se ekipet e mëdha sulmojnë, të lënë më shumë hapësira mbrapa që ti kundër sulmosh, ose të kesh hapësira fushë më shumë se sa kishte sot. Kështu që unë kështu do kisha luajt edhe kundër Serbisë, edhe kundër Anglisë ndeshjen e kthimit këtu, pra ekipeve pretendente në këtë grup. Po, sipas jush, është kjo kombëtare e motivuar, e zellshme për të na dhuruar emocione sikurse në Europian, pra e shihni që mund të bëjë mirë në këtë kompeticion, e shihni në formën e saj më të mirë? Në qoftë se na kthehet dhe Mario Mita deri në qershor, pra fit, 100% fit, na të vi Armando 100% broja, domethënë 100% fit, të gjithë lojtarët e tjerë, Ismaili, Kumbulla, po e mor nga pjesa e mbrojtjes, të gjithë me sfëshorët me radhë, pra ti kemi lojtarët në 100% e mundësive të veta fizike, dhe të marrin minutat e veta si duhen minutat në përklube, pra minuta loj reale, loj pikësh, apo kupe, ku ta diun domethënë, sepse i duhet lojtarit patjetër, jo të rinë gjithmonë domethënë në stol, apo mos aktivizohet fare. Kjo e çon bravo lojtarin, nuk e bët gatshëm për ndeshjes. Patjetër që dëshira dhe motivimi dhe përqendrimi i një ndeshje në ekipin kombëtar 100% për çdo lojtar, po mundësia fizike, aftësia e atyre minutave që ty të mungojnë, pra të duhen ato minuta që të mungojnë në klubin tënd. Kështu që unë uroj që t'i kemi këto lojtarë, dhe nëse do i kemi, jam i sigurt që ne do jemi konkurrues të jashtëzakonshëm
ka shitur dy të skuadrave dhe Serbisë dhe Anglisë. Le të festojmë sonte për këtë fitore të mrekullueshme ndaj Andorrës, sido që tjetë situata e kombëtares në këtë moment, ne shpresojmë gjithmonë më të mirën prej tyre. Ju falenderoj për komentin tuaj pas kësaj ndeshje kaq të bukur. Faleminderit gjithashtu, ishte kënaqësi.